Olet, ka dal. Ka po shkëm bre vlo me kit karrin grye. Ço ki bre koleg? Po shkëm mbledhet partis bre. Pse, çka po dyptin parti? Çka? Una? Çka jetin parti? Kryetor vallohi. Kush? Una. Ti kryetor? Po vallohi po. Ku çe pas ka humur dresi kit vend? A ti më ka dhe mua? Ka dal, bre, ka dal. Po mirë, bre, letë, s'ka ke bu kryetor partije. Po pse ka rikën në krye, bre, vlo. E di që keshën mileti me ty kush votën s'ta jep. Mo, bre, ti më ka dhe në. E po dollë, bre. Ha? Po pse ka... A une, e po dollë. A une me dhe hesh partin me bërë, ha? Jo, jo, po dollë. Po duhet me... Ull hes partin me kok! Ik pe këtu i bo dollaj trumë.